Craiova! Kjo dit, ka që bukur, ka që me tjel, është një auguri mirë për fitoren e pat diskutushme të bukurosh matin të tavën 14 maj. Kjo pjesmarje ka që madhe këtu në Pajov, është një garanci e suksesit tonë, është një shpresë dhe energji pozitive që t'i qojnë për para edhe këto pak ditë që kanë ngelur deri në datën 14 maj. Miqtë e mi, 14 maj është një ditë shumë e veçantë për ne. Është dita ku të gjithë bashkë duhet shkojmë në qendrat e votimit të votojmë masivisht për numrin 2 zotin Bukurosh Maçi dhe numrin 2 Partinë Socialiste të Shqipërisë. Vetëm kështu, vetëm duke votuar numrin 2, miqtë e mi, ne do arrim të çojmë përpara reformat që ka nisur qeveria shqiptare. Këto janë zgjedhje vendore, por janë edhe zgjedhje për vazhdimsinë tonë. Janë zgjedhje për vazhdimsinë e Shqipërisë që të ecim gjithë përpara dhe kurrë më mbrapa. Këto janë zgjedhje për më shumë mirëqenien, për paga më të larta në të gjithë institucionet shtetërore. Janë zgjedhje që duhet ndarë një herë mirë për të vazhduar përpara me Bukurosh Maçin dhe kurrë më mbrapa me ato tjerë. Miqtë e mi, ne jemi gjithë bashkë në këtë garë. E kërkojmë votën për Bukuroshin, mikun tim dhe mikun e juaj, por mbi të gjitha për mikun e kryeministit të vendit, zotin Edi Rama. Bukurosh Maçi i plotson gjitha këto kriteret. Është njeriu i dur, është familjar i dur, është drejtuesi i dur dhe ka tregu edhe në të shkuarën e tij me punët që ka bërë, me mirënjohjet që ka pasur, me sjelljen që ka pasur, që diti menaxhoj mirë punët e shtetit, diti kryj mirë detyrat që ka në çdo institucion ku ka qenë, por mbi të gjitha është një burrë që është familjar. Janë ato virtyte që e bëjnë njeriu një drejtues Zot. Janë ato energji që i ka ky njeri dhe nuk i ka ai kandidati tjetër. Ide, projektet për vazhdimsinë, për eci për para të bashkisë Peqinit, ka nevoj për mbështetjen e qeverisë. Që të bëjmë projektet ndaja, që të eci për para edhe me njësinë administrative pa jo, që të lidhim njësinë administrative pa jo me rrugë me Tiranën, që të bëjmë gjitha ato rrugët që na kanë ngelur tu në bashkinë e Peqinit, dhe na duhet mbështetja e qeverisë. Unë ju a kërkoj votën miqësisht për Bukuroshin, pasi është i vetmi kandidat që gëzon mbështetjen e plotë të kryeministrit dhe qeverisë. Ne ku nuk mund punojmë dot bash me i bashki që mund të shkojnë drejtimin e kundër. Larg qoftë ajo gjë. Ne duhet të ecim përpara dhe bashkinë e Peqinit duhet t'ia japim zotit Bukurosh Maçi. Unë duhet të falenderoj edhe Lencin dhe e ftoj në një fjalë përshëndetse dhe ju uroj gjithë juve të jepni forca dhe këto ditë që na kanë ngelur, marrim fitoren e merituar, fitoren e thellë dhe ta nisim nga Pajova me rezultatin më të lartë në gjithë drejtësitë administrative. Urim e Roshit dhe urim e gjithë juve bashkë. Faleminderit shumë gjithëve. Faleminderit për të. Faleminderit banorët e njësisë administrative Pajova. Me njohë pa fund për ju. Me njohë pa fund për kontributin që kene dha ndërvite për Partinë Socialiste. Gjithmonë keni votuar në drejtimin e duhur. Gjithmonë unison me pushtetin. Kështu që është momenti që të përdojmë vlerat si njësi administrative dhe si bashki për të bashkëngjitur gjithë bashkimin fituese në gjithë Shqipërinë për të votuar 14 maj për Bukurosh Maçin, kandidati i Partisë Socialiste, Edi Rama kryeministër, për të votuar listën e shqiptarëve të subjektit Partia Socialiste. Fitore dhe vetëm fitore. Faleminderit. Ja, kryetari të ashëm të bashkisë Peqinit, Bukurosh Maçi. Faleminderit shumë gjithë, jam i nderuar, jam i lumtur, edhe do ju them që kur nuk do t'ju të trathoj, kur nuk do t'ju praktis, asnjëherë do ju leje rrugëve dhe Peqinit do t'i them dignitetin e munguar për shumë viteve. Në këtë proces zgjedhor që ne kemi nis, un kam ndjek një agjendë dhe kam takuar mbi 80% banorëve të Peqinit. I kam takuar personalisht, më kanë prit
kemi fol, kemi qa halë dhe mikpite ka qenë jashtë mas e mirë. Këto njerës ka nevoj për shërbime, këto njerës ka nevoj për respekt, këto njerës ka nevoj për punë, po për shumë nevoj, ne kemi nevoj për dignitet. Tani. Unë kam bërë një program për zonën e Pajovës, për çdo lagje, për çdo fshat, është programi detajuar, janë shqetësime që ju me keni ngritur në të gjitha takimet që ne kemi zhvilluar bashkë. Këtu janë shumë pikat programit tonë, që është bërë një programi shumë kujdes. Mirë po, gjithë shqetësime që ka zona jonë, janë në rrugët, janë plerat, janë koshët e plerave, janë ndryqimi, janë pastrimi kanaleve vadice. Dhe këtu unë jo kam shpërndarë se cilin për jush të fletë dhe ju garantoj që çdo pikë e këti programi do të realizohet shumë shpejt. Ishte mirë, këto janë zgjedhje dhe votime historike për gjithë zonën e Peqinit. Janë votime historike sepse bëhet fjalë për të ecë përpara, për të bërë këto punë të mira që ne meritojmë, t'i bëjmë dhe do t'i bëjmë shpejt, për bëhet fjalë për një anë tjetër që unë nuk merrem shumë me kundërshtarin, por desha të them vetëm kaq. Mbështetja e qeverisë, mbështetja e Damian Gjykluarit, mbështetja e kryeministit të jetë një sinjal i mirë për gjithë zonën tonë, për gjithë produktet e zonës tonë, për mikpritjet e zonës tonë, për shërbime, për gjithçka. Miqtë e mi, më mbështesni, më votoni dhe të jem një shërbëtor i juaj dhe ju jap fjalën për të. Faleminderit shumë gjithë. Fjalën e jap Rindusit politik Çarku, miku ton Damian Gjykluari. Ju dita përshëndetje të gjithëve. Takim fantastik në gratë rrugës, si që është Peqini vendosur në kërtizën e Shqipërisë. Dhe ju duhet jeni në vëmendje të gjithë Shqipërisë dhe meritoni pa tjetër shumë më tepër. Dhe ne pikrisht zgodëm të ngurosh masin për tjetë kandidati i guaj, kryetar e ardhshëm i bashkisë, sepse ky djalë dhe unë të flasë dhe në kanin personal e një më mirë, së bashkë me kryeministri Rama, ky ka qenë një nga drejtuesit më të rëndësishëm të një sektori delikat në qarkun e Elbasanit. Sektor që ky e drejtoj me shumë përgjegjësi, por mbi të gjitha, diti të bëjë shumë investime në këtë qarë. Investime që dhe sot, kudo që shkonë, e pasan dhe kudo, duket gjurma e punës e roshit. Dhe në fakt, juve ju duhet taman një njeri i punës, një njeri që ti për projekte, një njeri që ti të ditë administroj, një njeri që ti të përmbledh interesat e komunitetit tjerë. Dhe në fakt, kukur roshit, e tha pak më parë, e tha dhe se njëri të gjithë bashkë, duhet të theksojmë të mesajë. Bashkia e Peqinit, si doj që tjetë, me mundësit dhe burimet e saj financiare, e ka pa mundur të adresojnë të gjitha nevojët të ka. Bashkia, kjo është vërtet. Duhet pa tjetër mbështetja dhe ajo lidhja binomin me qeverisë shqiptare dhe bashkisë të drejtuar nga Partia Socialiste. Detyra kryetare bashkisë dhe Rozhi të jam e bindur, si që tha, do të bëjë shumë mirë, do të adresojë shumë nga ato problemet e vogla që janë në çdo fshat, qo për hapje rrugës për ara, ti keni mjetet dispozicion, të ndihmojnë me shumë shërbime që janë që shkojnë thellë dhe penetrojnë thellë në komunitetet e Peqinit. Por për veprat e mëdha, dhe Roshi nuk i bën dot veprat. Shkollat e reja, ujësia të reja, kanalizimet, të gjitha këto do të dojë mbështetjen e qeverisë shqiptare. Dhe pikrisht ne këtë do të theksojmë, na duhet shumë mirë ky binom, kjo marrëdhënie, qeveri, Partia Socialiste, Bashkia e Partisë Socialiste dhe ne jo më kopë kemi sirë kërëtarën e partijës duke, kërëtarën e Partisë Socialiste, sepse aji do të din të lidi mirë të proces duke garantuar që projekte dhe planet që kërë thotë vërtet do mund bëhe realitet. Dhe kërë kërë shvetëm të, kërë në ka mua këtu, ka kryeministri Rama, ka Sanjir, ka gjithë të shokët dhe shorëgjët që i shifti këtu, të gjithë mbështesin një emër, Bukurosh Maçi dhe Partisë Socialiste. Ne jemi një ekip i plotë, nuk është çështje vetëm një individi, se ne një fjalë e ajra, një individ
mund të duket mirë, mund të gënjej, mund të ta prishim mendjen nga njëherë kur takohet edhe tek e tek, ta bëjnë si sot populli të jetë sirë. Problemi është çfarë garancisë politike ke në gjërat që thua. Ky ka garanci politike sepse ky është kryetari i partisë, ky është përzgjedhur direkt i kryeministit dhe patjetër ne këtu dhe unë dhe sa njëri dhe të gjithë përfaqësuesit e kësaj zone, natyrshëm, edhe marrim angazhime dhe kërkojmë llogari që gjërave të shkojnë deri në fund. Dhe jam i bindur që Roshi do të gjitha kujtë, sepse është mësuar të një në person, është mësuar të manazhojë gjëra vërtet komplikuara, apo një kosisht e njef mirë mentalitetin e zonës, e njef mirë nevojat e zonës. Andaj duhet të sqaroj dhe njërë të që vota në 14 maj për kryetarin e bashkisë Bukur Roshi dhe për Partinë Socialiste e cimenton të lidhje dhe shtron rrugën për ato zhvillime që Peqini i meriton. Ju jeni zonë punëtore. Mjafton të jetë që shkurë shqimi një vizyt të gjitha kodra dhe mjetë, ulli e pendarit të ndryshme. Bukuria është të dukshme për këdoj që të shojë, që si e kemi. Ju jeni njërës punës, ju jeni pozicionuar në pjesën më të mirë të Shqipëris, ju e ju duhet një administrimi mirë, serios, kytetar, një zyrtar që ti një shqipër e kytetarë. Në të ndoj që me roshën e këtë kemi qëtë. Në ata tjetër i zemi gjithë të dashur. Kjo vot në 14 maj, ka dhe një rëndësi për të madhe politike. Kundështari për balë nuk përfaqëson asgjë. Unë nuk e një farë atë individin, zdi që atë tempo për mua me që kam pytur, nuk është e premton e një. Asë ka në një plan, thjesht do të zërë atë zyrën atje për të punësuar disa militantë dhe mos bërë asgjë në Peqin. Nuk e një vojë për, keni parë për shbet asgjë. Juve duhet një ujë punës që të ndryshojë të bashkinë. Dhe alternativa tjetër, mos haroni dhe një. Është e përsjedur e Ilirmetës dhe Seri Berishës. E tjithës, lërë që ato në njërë, kur ullim me ju, s'kam probleme parti shumë, e kam personale, jo s'është personale. A i është i përzjedur i Lirmetës dhe Seri Berishës të në Pekin. Në fletë e votimit, kur shonë të shikoni atje, bashkime profitore i Lirmeta. Martes e re, zakonet vjetra, dhe unë jam i bindur që ju do dini t'i jepni atyre qmimin që meritojnë. Pra dajte, alternativa e 14 majtë, është dhe një alternativë për mbështetjen e punëve të mira të nisura. Do të ndajmë në 2-3 pika. Ju e keni parë që qeverisja e Tiranës ka filluar ta kthejë syrin shumë e njerëzit në nevojë dhe ta adresojë ato shqetësime që janë më të prekshme për popullatë. Një nga ato është emigracioni, patjetër. Migracioni është një fenomen botror, nuk është se ndodh vetëm në Shqipëri, ndodh kudo. Por shikoni politikën e rritjes së pagave që ka filluar kjo qeveri. Rritja e pagave për mjekët, për infermierët, për profesionistët administrativ, për mësuesit dhe për të gjithë punonjësit e sektorit publik me synimin që paga mesatare të shkojë 900 euro vitin tjetër. Pse bëhet kjo? Nuk është as çështja e kapës para. Kjo është për të krijuar mundësi të rive dhe të reve, profesionistëve ta ndërtojnë të ardhë në tu, mos ikin jashtë, sepse në fundit faktore njeri vetët, ju do keni nevoj për shërbime, ju do keni nevoj për mjek, ju do keni nevoj për zyrtarë që din kjo shërbim, dhe pikrisht, kjo politike e rritjes pagave, do t'ju kryoj mundësi fantastike se në bëtë qepi që shumë të rive dhe të reja këtu që i vezi presit, marrë e shkollën, të fundojnë në administratë të kërpojnë në profesionet tërshme, dhe ta mbajnë gjatë peqinit, do të ta mbajnë gjatë peqinit, dhe kjo është detyra e qeverisë. Në ardha tjetër, kjo është për pensionistët. Ne vërtet, këto muajt e fundit, kemi dhënë disa shpërbime për pensionistët. Mos gabojë deri tash, janë dhënë 160.000 lekë vepra, apo 16.000 lekë të reja si çdo popull. Në ardha tjetër, po përgatitet një shpërbim tjetër për pensionistët, sepse jeni pjesa që jeni goditur më shumë nga rritja e shpimeve dhe nga inflacioni. Por një gjë, mos harroni, rritja e pagave, pagës mesatare në Shqipëri, rritja e pagës minimale, do të rrisë kontributin e sigurimeve shoqërore dhe fondin e pensioneve, do të zgjidhë automatikisht rritjen e pensioneve, si që rritën rrogat, do të rritën të pensioneve mesatare. Pra ndaj, votën 14 maj, kur shkoni votoni, vendoni dhe për pensionistët, është një mundësi e mirë, edhe për ata, e më më vjen mirë që Partia Socialiste si Partia Majt e ka në vëmendje dhe do të ketë më shumë në vëmendje të shtresë solide patriote që ka sakrifikuar që tjetën, por që pa tjetër janë njerëzit që meritojnë shumë më tepër vëmendje. Ka vetëm një kandidat Partisë Socialiste, ka vetëm një të përzgjedhur Partisë Socialiste, kushdo tjetër që vjen, qoftë edhe sikur të hiqet, sikur janë tanët, ata e çojnë ujin te kundërshtari. Vota për Bukur Roshi është vota për Partinë Socialiste dhe për Tiranë. Nuk ka asnjë drejtim tjetër.
tjetër dhe mos lejoni asnjë që t'ju prish mendjen me lloj-lloj fashatënash dhe me interesa që na çojnë ujin pas tek kundërshtarja. Dhe së fundi, natyrshëm ne duam të shkojmë me moral lart atje, sepse kemi borxh si Maturant, duhet bëjmë më shumë për Beqinin. Beqini ka merituar më shumë dhe këtu kërkoj edhe një lloj ndjesë, por na nderoni më votë. Mos i lidhni të tjerë të mendojnë që Beqini shkon në rrugë të gabuar. Beqini mund ta marrë si duan, se çfarë thon ato se Beqini ata buqja njerëz durr që kanë punë të tyre, nuk gatronë në politikë, jo politikisht ju keni qenë në krahun e historisë gjithmonë. Ju keni luftuar në kohë kur tjerë thrafonin dhe ju prap do ta tregoni veten që jeni me Partinë Socialiste, me Rosh Matin, dhe do t'jini tjetë një mesajin të durë që Beqini është atje nga duhet. Ju e ju duhet familje e madhe socialiste, ku Roshi, unë, saj njëri, që ju kërkojmë logaritë administratës edhe në mërtuaj për gjëra që nuk shkojnë mirë. Për këtë angazhohemi publikisht, prandaj duam që të Këshilli i Partisë Socialiste të zotrojë shumicën e jetë në krah të kryetarit bashkisë për të bërë ato projekte të mëdha. Kështu që duam ju falenderoj shumë dhe 14 maj mos harroni, Partia Socialiste, Bukurosh, Maçi. Kjo është rruga drejt fitores, rruga drejt fitores.